infrastrukturë në Automotoparku. Jemi të këpunuar aktualisht në fazën fundore të këtë vendumore, të këtë lidhë të gjithë këtë vendumore të Automotoparku në fazën fundore, në fakt që ishën bërë në Ministrinë e Përgjësisë. Është një investim në cili po bëhet infrastrukturën dhe fondë qytetarë të gjurimit, kërko po bëhet kontinua për detajimin e projektit për pistën të Automotoparku dhe për gjithë infrastrukturën e ndrëndshme. Në fakt, këtë një përfunduar një shumë një e cili ka shërbyrë gjithë banor dhe e blasanit. Momentalisht vetëm lagje se minë Matragjiu, e cila është lagja fundore e qytetit, vetëm si të rojë si një lagje periferike, por edhe të qitë atyre qytetarëve të cilët të përtorin për shëtitje. Êshtë bërë një rrugën standarte, është në ajër të pasur, është bërë një shkëmbim, është bërë një punë kolosale, do të them, pasi janë 5 km për të lumore të cilat është më kanë përfunduar, nga të dyja krahët e lumit shkumbim, edhe nga krahu i Shushicës, andej nga krahu tjere që do kalojë dhe bypassi, dhe nga krahu i Automotoparkut për të mbrojtur të gjithë infrastrukturën. Puna është bërë në cilësi, kemi pasur gojja lavdërime dhe gojja qytetarët kanë qenë shumë shënaqë për të përfela. Për e ko presim e për të vazhduar në pjesë të tjera punës. Automotoparkut që mund atë në poshtë që duke qenë qështë e vjetër e tjera. Në momentalisht jemi këtu. Kërë është rrugë, lise, që është lidhë në erën që është kujë një për i sot. Kërë gjitha është krita lumore, 2.5 km dhe 2.5 km nga krau për balë, që kam bërë pita lumore, dhe gjithë tereni që fitohet nga pita lumore dhe nga rrugës, të këtu është pjesa e Automotoparku, që do është zhvilluar Automotoparku. E nga ti 551 metra katror. Tu fillon dhe bëhet motopark. Tu në fund ka dhe një zgjidhje që. Dhe një bush të procesit të faqës. Dhe shkërkuar nga projektuse që ketë një bush. Kështë gjithë trupi Automotoparku të. Po. Kështë gjithë brënda dhe vazhdojnë edhe në dhej. Bashme të shkërën gjithëse, të duzë një garajdet, pjesë e disa shërbimi për makinat. Ndërko, pak më brënda, kemi pjesën e shërbimeve që është kategoria përgjithshme, kategoria targa dhe patenta, pjesa e homologimit, kolautimit që do transferohen nga ku janë tani, brenda një qytet, do transferohen këtu dhe do bëhet një pikë renale dhe homologimi. Gjithë të në pas parësysh është që cirkuiti e Formula 1. Nëse në 27 për garën e pasë. Duhet që ne nga në e unë të ashojmë jo thjesht nga lupamja teknike dhe nga lupamja e parametrave që ka dhe cirkuiti, për dhe nga lupamja e pejzajit, sepse është një promovim shumë i madh për Shqipërinë. Kështu që duhet me bë paralelisht dhe një projekt për gjithë sistemimet rreth rrotull që imagjinohet që janë pjesë e gjithë imazhit të kamerave. Që do të thotë që edhe për shtëpit rreth rrotull, edhe për peizazhin, për kodrat të gjitha, për mbjellje pemësh, për konsolidim të imazhit të fasadave, për kriju një pamje që tjetë e gjitha i pamje një vendit të heqës. Dhe për posë saj duke pas parasysh që ajo siel 50.000, 60.000, 70.000, 100.000 njerët që vinë ndjekin si spektatorë, duhet pas parësysh që edhe gjithë segmentet nga vijet të jenë me standarde e setinit të arve. Në përën për e lishë për të. Dhe ko këtë në bushën, në? Po, është gjitha e pjesë në bushës. Plita lëmore të shmë ka rritur kubën e vetë gjithë prurjet në isilë në Zarani, pjesë që është arginaturës dhe në shkërtumë dhe shumë dhëmë. Kemi kërkuar të shmojnë një pas projekti bashkë me Ministrinë e Kujësisë dhe në emergjensat civile që të
shkojnë transferimin e të gjitha ti masivi Zhavori, që është në Zaranik, dhe këtu është një vend i mirë në fakt ku, ku mund të depozitohet dhe bëjmë dy pumpë për një herë. Shumë një perfekt. Këtu është pjesë e ngushtë e qërkuitit, pjesë e gjërë është pak një poshtë, pak 800 metra në poshtë, është edhe pjesë e gjërë. Shqivitoria është e rëndej, e? Shqivitoria është kralë tjetër, shqivitoria për shumë në shkundër, ajo është 2.5 km. Dhe bërë projekt klasë botërorë në vëtimin e edhe të pejzajit ana e shqivitores e gjithë infrastrukturës brëndshme. Është fantastike jo në Pamja. Pasajë të njështë në Toskanë. Parë një gjatë. Fantastike është në pesë në Toskanë, si në... Po, po pasohë që bërë dhju. Po, po. Dhe në pasohë që t'i stjejë që të një dhju. Po, po, është unike. Unike. Në të kompë kësaj rrugës, kërë njësë të bashkohet e bashkë në urë në Bushekut, e cilë dhe e ura lidhse me bypassin e Elbasanit, i cili kalon nga krau tjetër i Shkumbinit. Praktikisht ne kemi bërë hyrje nga tuneli me Unazën, 3 km shkojmë deri në një pikë që ku mbaron Automotoparku, sepse rruga dhe mbrojtja lumore praktikisht kanë krijuar terrenin për motoparku. Për shkakun në këtë pjesë, siç janë këtu, ne kemi ardhur me rrugë deri këtu. Tani ajo do vazhdoj me këtu është në kalimi. Në kalimi kemi ardhur me rrugë deri këtu. Tani ne do vazhdojmë me rrugë pjesën tjetër dhe lidhemi prapë me Unazën e Elbasanit duke bërë hyrjen dhe daljen. Çak po. Mosvinë të kthehen mbrapsht. Për shkakun këtu në këtë pomarë shumë në këtë brez. Gjithë ky brez i ulive duhet vazhduar dhe duhet gjetë mënyra që të mbidhet gjithë me ullin në ta, në këtë pjesën këtu. Andaj duhet parë që të jetë që të krijojë një mur, një mur ullish. Katolin. Që të jetë një të mirë. Parë praktisht, do bëjmë edhe garat e tjera që janë ato, jo Formula 2, jo këto me të automotivit e tjere tjere që që e bëjnë gjithë kolaudimin. E pastaj, 2007-2008 duhet jetë momenti që duhet ecim shumë fort që në 2006 të mbaroj këtë projekt.